Palagrega mbyllësërisht pikën e kalimit kufitar të kapshticës. Edhe këtë herë shkak është bërë protesta e fermerëve të vendit fqi, të cilët kanë bllokuar gjitha akset, vetëm pa kilometra larg pikës kufitare. Ndryshe nga grevat e mëparshme, ditën e premte fermerët grek kanë lajmëruar autoritetet kufitare për bllokimin e rrugëve. Përpasoi shërbimin në dogan ndërprerë 2 orë në mesditë dhe po ashtu në mbrëmje sportelet u mbyllën nga ora 17 deri në orën 20.